Adrust basketbolit në adresën numër 1 të sportit në vendin ton, platformën Art Motion, dhe natyrisht tashmë të shtuneve nga ora 17 në terminin e derbive të basketbolit televizion numër 1 në Kosovë, Klan Kosova, kudo që jeni duke na shikuar në këto çaste, Kosovë, Evropa apo Amerikë, mirë se erdhët në derbin e ri të kryeqytetit midis Sigal Prishtinës, skuadrës më të sukseshme të elitës basketbolit kosovar nga pavarësimi 91-92, dhe nga ana tjetër debutuesit në elitën e basketbolit ton, skuadrës Bora, të themeluar vetëm 2 vite më parë, direkt nga palestra e sporteve në Prishtinë. Me ju sot jam unë, Agon Fehmiu. Pas 5 derbeve para prak në histori të basketbolit Prishtinas, Prishtina Mabeteksi, Prishtina Ekskluzivi, Mabeteksi Ekskluzivi, ku tashmë 2 prej këtyre skuadrave kam pushuar se ekzistuar, i madje njëra prej tyre ishte edhe kampione Kosovës në vitin 2005, Mabeteksi, kurse derbi fundit para 6 viteve ishte ai midis Prishtinës dhe Kerasanit, mos haroj edhe Sigal Prishtinën me Radio Televizionin 21, po ashtu një klub Prishtinas. Pra kështu, pas 6 edicioneve, Bora bëhet skuadra e 5 rivale lokale e Prishtinës. Për më tepër fakt interesant është se kryetrajneri Borës, Arben Krasniqit, është trajneri më i trofeshëm i gjitha kohëve në Kosovë, me gjitha tituj të fituar pikërisht me Prishtinën, kur ka dominuar nga viti 2005 deri më 2013, ja referët sot Artangashi, Visar Bunjaku dhe Arjan Kera, treshja e cila referoj edhe javën e kaluar ndeshjen mes të Borës dhe Golden Eagle Yllit këtu në kryeqytet në palestrën Qytetori. Ja pra, Arben Krasniqi isha duke thënë, nga 2005-2013 me Prishtinën 15 trofe, 6 titujre, 7 kupa, 2 super kupa, me total prej 15 trofeve për 9 edicione. Sonte Arbeni përballet me ish skuadrën e ti dhe trajnerin aktual Murat Bilge, i cili par vjet ishte në krye të Prishtinasve dhe si vjet Bardekaltrit e angazhuan sërish. Bilge, një emër i njohur në basketbolin turk dhe evropian, ish kryetrajneri Beşiktaşit dhe dikur ndihmës trajneri skuadrës së njohur spanjolle dhe antarit e Euroligës Baskonjës, me cilën Bilge u bë kampion i Spanjës në edicionin pandemik 2019-20 si ndihmës i Duško Ivanovićit. Kush është Duško Ivanović pak më vonë? Pra Bora, skuadra mysafire sot me kapitenin Dion Hagjosajn, numër 1 Ylka Strati, 3 Shamarcus Kennedy, 4 Erdoril Clay Jr., 5 Jalen Graham, numër 6 do të kemi Dren Kastratin, numër 7 Rezart Mehmeti, me numër 9 Gen Zeqiri, i biri i të ndjerit basketbolistit Riza Gricko Zeqirit, me numër 10 Besnik Kazemi, veterani luftarak, numër 17 Norik Binçen, 23 Ardit Pepaj dhe 32 Ajzeja Mosli. Po e shofim që po mungon Jetmir Zeqiri, është i lënduar, ka të lënduar themrën, do të mungoj edhe së paku 2 Ardit në skuadrën e Borës. Te Sigal Prishtina me numër 7 kapiteni Fisnik Rugova, me numër 0 Dion Sheqiri, numër 3 Jon Ismaili, 5 Rashad Williams, numër 8 Urges Shatri, me numër 9 edhe një talent i ri Prishtina si shkëllqyshmi Bardi Strefi, shpresojnë t'i kalojnë lëndimet, 11 Eliot Peci, po ashtu një gjenerat e re dhe e talentuar e djelmoshave Prishtinas, Sheqiri Ismaili, Shatri i Strefi e Peci, Daniel Lekëndrej, luftetari Shkodran, për sëri rikthehet në Prishtin, numër 21 Gjewakin Zakor, 23 Muhammed Ali Janjeva, 34 Gjellon Mur dhe 55 Damiri Burns, treneri i Borës tash Arben Krasniqi me ndihmësin Lori Klokoqin, në anën tjetër Murat Birge me ndihmësit e ti Albert Sulejmanin dhe Laurent Ibrahimin, të dëgjojmë edhe intonimin e hymnit të Kosovës.
si që thash, Arven Krasniqi për ball, po përshëndetën për ball Murat Bilges. Pra, Murat Bilge u angazhua nga Prishtina, edhe njëherë po i shohim ekipet të cilat tashmë i përmendëm. Pra, Prishtina si të angazhuan Bilgen edhe si vetë, por kësaj herë Bilge nuk do ta ketë për krahu ish ndimësin e ti, njërin prej ndimës trajnerve më të suksesshëm shqiptar të gjitha kove, pa dyshim analizuesin më të mirë shqiptar basketbolit Andin Rashicën, i cili karjerën e ti po e vazhdon në skuadrën e elitës turke Manisa, e cila si vjet gjithashtu do të garoj në FIBA Champions League me Mursin e Spanjolli, Peristerin Grek dhe skuadrën sërbe FMP-in. Ja, Andini sot ka ardhë, do tjetë sot dhe nesër, aty është me kolegën time Ulpiana Emrën, ka ardhë në Kosovë sot dhe nesër, do të qëndroj këtu, edhe pse, duhet të them, nuk mund të deklarohet publikisht deri në nëntor, ja, po shofim edhe peshën statues e Prishtinës, Joni Smali, Lekëndrejnë, Zekur Mur dhe Burns do të startojnë. Në anën tjetër për Borën, do të kemi Kennedy, Clay Juniorin, Grahamin, Mehmedin dhe Ardit Pepajn, pra dy bombarduesit, Rezart Mehmeti, Ardit Pepajn, në peshën startuese do tjetë shumë interesant, javën e kaluar, ju kujtohet kundër yllit, edhe Pepaj edhe Mehmedi bombarduan në pjesën e parë, mirë, po në dy minutat e fundit, si themi në popull, Elshaj Marmelada Borën dhe nuk arriti që ta fitoja duel, natyrisht edhe duke i falenderuar lojës shkëllqyëshme të Malcolm Marstit, por edhe të gjithë e Gzimorinës dhe Brownit, të cilët indezën turbinat në fund dhe e fituan atë duel. Pra, isha duke thënë për Andinin, nga si vjetë do të jetë ndimës trajner në Manisa, skuadrën e fanshme turke, e cila garon në FIBA Champions League, kunder Mursi, Spanjolli, Peristerit Grek dhe skuadrës sërbe FMP, pra përshofim edhe Blerim Unici, nuk e lëshën asë një ndeshje. Andini t'i urojnë shumë suksesin në karjenin e ti, e i shala e shojmë edhe si trener të ndonjë skuadre turke, sepse si punëtori madhë që është me dëvërtet e meriton. Për dryshe, kur jemi të Champions League, themi se kampionja e Kosovës Trepqa arriti suksesin historik duke kalu rrethin e partë të kualifikimeve, pasi në Antalya Turqisë mërkurën e mposhti kampionën e Qipros Keravnosin, mirë po të prantën në gjysmë në finalin e grupit të dytë kualifikues të Champions League pas një betet madhe, deri në fundun posht nga kampionja që ki skuadra Nimburku, për ndryshe pjesë marse regull të Champions League dhe skuadrë për cilën dikur ka luajtur edhe Dardan Berisha, basketbolisti mëj mirë kosovari gjithakove. Urime Trepqës për suksesin e arritur dhe pavarësish nga eliminimi, tash Trepqa e ka të garantu me pjesë marse në fazën e grupeve në FIBA Europe Cup, ku në grupin H do të luan kunder skuadrës Gjermane Ludwigsburg, që ishte e teta vitin e kalume në Bundesliga, pastaj ekipin Caledonia Gladiators nga Skocia, mirë po e cila garon në Superligën e Mbretërisë së Bashkuar, dhe për cilën luan ish qendra e Prishtinës Fahru Ali Hoxhiqi, si dhe skuadra e 4 do të caktohet pas kualifikimeve të FIBA Europe Cup që nisin javën e ardhshme, dhe ku gjithashtu merë pjesë edhe Peja, e cila të martën dhe të ejtën do të ndeshet me skuadrën greke Marusi nga Paralajja Athinës, për dryshe dyja këto ndeshet do të zhvillohen në Marusi, urojmë edhe Pejën që të ketë sukses, do të ketë shumë qështirë, Marusi është skuadrë jashtëzakonisht kualitative, dhe urojmë Pejën që të ketë sukses dhe si vjetë basketboli Kosovar të ketë dy skuadra në fazën e grupeve të FIBA Europe Cup. Mos t'im betën Borgjas Prishtinës dhe të them se Sigal Prishtina në edicionin 2018-2019, aso kohe Z-Mobile Prishtina, ka marrë pjesë në kualifikime për Champions League, mirë po aso kohe në nëllëheqen e trenerit Solner, kishtë mposhtur holandezët e Donar Groningenit mu në këtë palestrë me 20 pik dalim, por fatkecish në ndeshin e këthimit, ishtë mposhtur me 25 pik dalim dhe ishte eliminu duke siguruar garat në FIBA Europe Cup. Aso kohe garat kualifikuese në Champions League janë zhvilluar me sistem vajtje ardhje, pra jo si kurse tash me turne, për shofim edhe kryetarin e klubit të basketbolit Sigal Prishtinës Bleran Stavilecin me të birin e ti Florian Miftari atje, pra figurat e basketbolit Kosovar Prishtinas sonte në palestër. Thash edhe para
6 edicioneve, Prishtinasit, edhe pse u eliminuan në Champions League, arritën sukses historik të basketbolit kosovar, pasi në nënudheqen e mjeshtit dhe legendarit Damir Mullamerovicit, ishin kualifiku deri në top 16, ku eliminuan, u eliminuan nga hishmë pak se skuadra italiane Vareze, për ndryshe kampionja e 5 fishte Evropës, apo sot Euroligës. Nga kjo themi shkurtën ndërkombëtar t'i kthemi derbi të ri të kryeqytetit Prishtina-Bora, është derbi lokal i 6 në histori të Prishtinës pas përballeve që thash më herët, Prishtina Mabeteksi, Prishtina ekskluzivi, Mabeteksi ekskluzivi, Sigal Prishtina Radio Televizioni 21 dhe së fundi para 6 edicioneve Prishtina Kerasani, ja tani e kemi përballjen mes të Sigal Prishtinës dhe Borës. Prishtina e cila si vjet ka hy me filozofi më ndryshe në stinorin e ri me strategji për të kombinu talentet e rinë premtues me përvojën e lojtarve të vjetër dhe në kombinim me të huaj do të punoj trajneri i rikthyer Murat Bilge i cili kishte drejtuar Prishtinën edhe në vitin 2022 edicionin e kalum trajneri tur ka punuar si ndihmës trajner të skuadra e Superligës ruse Runa nga Moska dërsa në sezonin 2021-22 pra e thash ai ishte ndihmës trajner i Malazezit Duško Ivanovićit të skuadra Baskonia në Euroligu bën edhe kampion e më pas në potënjë të skuadrë asistoj edhe Neven Spahin pra, ish selektorin e Kroacis një emën shumë shumë i njohtun në basketbolin evropian pra Bilge ka qenë edhe krye trajneri dy skuadrave elitare Turke, Beşiktaşi dhe Mersini si vjet pra Prishtina ka transferuar talentet e risi Jonis Malin, Bardi Strefin, Eliot Pecin, Ardiani Bishin, të mbështetur nga përvoja e lojtare si Lek Andreja Rugova dhe Jan Jeva, do të mundon me të huaj që si vjet të bëjnë një revolucion në basketbolin Prishtina, spik të para 2-0 që në start. Clay Junior i cili ishte i lënduar javën e kaluar ishte i lënduar në atë ndeshjen e parë çerek finale kundër Trepçës tentim nga distanca Ardit Pepa ishte duke skaduar sulmi Zakor atje në thelësi Jonis Mali lufton, është shumë luftarak dhe sidomos mi po dhe topi humbur është shumë luftarak Joni nuk është shumë i koncentruar në shënim opala, në shënimin e pikve sa në asistime dhe mbledhin e topave dhe vjedhin e topave por në anën tjetër i disponuar për të bombarduar është Clay Junior i cili realizon treshën nga Kima Lohet atje në anën tjetër përgjigjet me njëherë edhe një treshe për paka tjen nga Clay Junior u përgjegj Williams në falni Jalen Moore u përgjegj u Williams e përsi e letë Graham në thelësi bukur atje me Medi, lëvizje mashtruese e Pepa, e topi shpejt lëviz Clay Junior, bukur atje Graham, në asistim të Kennedy e rikthene përsin minimale vazhdimisht, pra është kjo ndryshimi i tretje përsi sonte lojën ngusht në start, Daniel Lekëndrejaj lufton atje e hum topin, brojtje e mire Ardit Pepajt Clay për ball e ka Murin Mehmedi ndrohet nga Jonis Mali bukur atje në thelësi Kennedy nuk e pan Kennedy gabim në hapa ka shkaktuar Graham
Javën e kaluaj mungoi Eliot Peci, ishte I lënduar pasi që në stërvitje ishte goditur nga Burns dhe kishte kokën e qepur. Urat e bukur në thellësi, asiston në anën tjetër Zakor. Rastin e shfrytëzon double pasim I bukur mes të bashkëveprimit mes të Murit dhe Opa, ishte I shtyrë, kosht faull atje. Një faull jo dhe shumë I mençëm I Jalen Grahamit, edhe pse e kishte për para, u pa se krijoi përparësi atje Zakor. Graham nga shpina e shtyu nga prapa dhe realizoi kosht faull. Është I saktë edhe nga vija gjuajtjeve të lira, 3 pikë të para për qendrën Prishtina se Gjovaki në Zakorin. Tentimi Rëz Mehmetit për treshën e dytë të Borës. Betët 9-5 Mur, shkon dere në fund, coast to coast nuk realizon. Graham kundër sulmi shpejt. Inga ofta tje, Graham pason të Kennedy. Edhe një topi humbur për Borën, është ky topi I treti humbur për skuadrën e Borës. Jon Ismaili për mrekulli, atje lëvizje tim ashtruese, mirë po u pengua nga Graham. Edhe një topi vjedhur, Lekën Drejaj, fauli Rezit Mehmetit. Tregon referi Arjan Kjera. Mirë po referon Arjani në start të këti edicioni. Një refer I ri në ardhje. Burns dhe të arrivo topin. E përsia prej 9-5 në këto 4 minutat e para të lojës Clay është pranë murit. Mor për Zakorin. Dhe lartë për cim atje Kennedy. Në pozitën e postit të ultë në Zakor dhe Graham. E këthen të Kennedy, ditë që loj Kennedy treshet, por jo kësaj here edhe një kërcim I Jon Ismailit. Ashtë kërcimi I dytit I topi humbur, Clay shkon deri në fund, usa bukur për Grahamin. Prapa, dalet në mënyrë të palejuar Graham. Do t'i ketë dy gjuajtje të lira. Jalen Graham. Në Superligë është kjo gjuajtja e ti e parë, javën e kaluar nuk pati asë një tentim. Realizon të dy gjuajtje të lira, për ndryshe edicionin e kaluar. Jalen Graham erdhi nga kolegji Arkansas ku pati një mesatare prej 8 pikë dhe 3 kërcimeve e një përqindje të realizimit të gjuajtjeve të lira prej 70%. Mirë po në anën tjetër kemi Burnsin e Prishtinës I cili bombardon për 3 pikë dhe kjo është e përsia më e lartë e Prishtinës e topi vjedhur lufton atje. Si duket është gjenduar Moore. Edhe njerë të shofim. Bukur atje. Ndë është asgjë serioze për Jalen Moore-in. Djaloshin I cili edicion e kalum luajti për Oakland Grizzlies në divizion e portu NCAA. Ufa, so, bukur atje. Kennedy asiston. Graham koshin e dërmën dhe ndalët në mënyrë të palejuar për 12-9 dhe edhe një gjuajtje të lirë sa bukur atje e pan mes të dy lojtarve.
Jalen Graham. Herën e dytë është I pasak nga via gjuajtjeve të lira, asistimi Bukuri, Shamarcus Kennedy. 5 minuta loj, Joni Smalli e shpëton këtë top sa Bukur mes të dy lojtarve për Murin. Nuk është asistim, Mur e hush. Bori punt mirë talenti I ri Prishtinës. Foli pikrisht Jonit. Djaloshi I cili është I gjatë 197 cm dhe luan në pozitën e fundorit. Luan edhe si playmaker, organizues, edhe si lojtar shooter. Bukur aty Graham edhe një herë, lëvizje bukur mashtruese, nuk ka rinë kundër sulmi shpejt, 3-2 ishin, Mur ndalet në mënyrë të palejuar nga Clay Jr. Javën e kaluar Clay Jr. realizoi 7 pikë kundër Golden Eagle Ullit, edhe pse aktivizohi vazhdimisht nga banka rezervë për shkak të thash lëndimit të cilin e pat psuar para prakisht në atë çerek finalën kundër Trepçës. Ishte fantastik tentim për treshe, mbyllje e mirë e Ardit Pepajt nga e mbylli mirë Daniel Lekëndrejën I cili shkaktoi foul. Po shohim së të pra përveç Jetmir Zeqirit I cili mungon te Bora për shkak të lëndimit të themrës. Në anën tjetër mungon edhe Henrik Shirko, kroati tashmë veterani I cili nga Kosovë luajti për Pejën dhe Yllin duke fituar trofe me të dyja skuadrat. Dhe a e ka të lënduar këmbën po ashtu. Treshe e Rezart Mehmetit për parazim të rezultatit. 12 me 12 në tentimin e ti të dytë Rezart Mehmeti realizon Lekëndrejaj është të vetmuar në kënd atje për gjigjet në anën tjetër Mur. Are treshet nga të dy anët do të kemi inkuadrim të Eliot Peci dhe Muhamed Ali Anjevës. Bilge I përgatit, sidomos Peci I cili pefasoj këndshëm në dy duele. Opala! Opa! Një komedi hynore jo po basketbolistike në këto qaste. E në anën tjetër, Daniel Lekëndrejaj e spastron këtë situatë. Aty Graham nuk e shfrytëzoi dhuratën e nxa korit, e huçi nërkosh e pastaj topin e kthyer nga nxa kori. Nuk e shfrytëzoi pasi që nxa kori ja qiroi dhe ja serroi një banane. Rez Mehmeti bukur atje bën slalom, gjithë I kalon dhe realizon. Çmendet Murat Bilge me këtë mbrojtje si djallë Zisran, vrima, s'ka faj, në anën tjetër blokade Kennedy, mirë po. Duket shënimi pranohet. Kishte prekur tabelën apo jo? Të shohim edhe një herë në gjyrim të përsëritur. Po. Po. Kanë të drejtë referët. 19 me 14 e përsia më e lartë 5 pikë për Prishtinasit. Play block atje Eliot Peci tani një ndrimi gabueshëm I lojtarëve. Clay për mrekulli në thellësi e ngulit Shamarcus Kennedy. Aksioni bukur I Borës për të afruar rezultatin në 3 pikë. Edhe 2-22 deri në fund të çerekut të parë. Tani bëhet gati për të inkuadruar për herë të parë edhe Rashad Williams. Lekëndrejaj nga një pozitë e vështirë atje. Pepaj me vërtet po luan në mbrojtje të fuqishme ndaj tij. Folli Murit e përdori dorën. Bukur Clay Jr. lëvizje mashtruese. Driblimi I ndrimit të shpejtësive si I themi. Apo në zhargonin e basketit volani I Clay të detyron Murin që të shkakton personale, do t'i ketë dy gjuajtje të lira, për ndryshe Clay është 100% I sakt nga via gjuajtjeve të lira. Javën e kaluar
në ndeshje me Trepçën 85%, një ekzekutues I miri, I shkëlqyeshëm, në fakt jo I mirë, po I shkëlqyeshëm I gjuajtjeve të lira, I ramë mësysh, kësaj here e huqi, mbetet 19 me 17, edhe 2 minuta e 2 sekunda, deri në fund çerekut të parë, Eliot Peci e pret Murin, pasim I mirë, Mur depërton, e shkurton hapin, kërkon faull, aty pati kontakt, referët heshtën mirë, po Mur shënon për sëri plus 4, Mosli atje bukur, rollingi Grahamit, lufton, nuk realizon, Janjeva me kërcim, kundër sulmi shpejt, 4 me 3, nuk e shrydzojnë si duhet, por me gjitha te kapiteni realizon për 23 me 17 e përsia, më e lartë e Prishtinasve deri tash prej plus 6, në nën tjetër Clay atje Mur dhe Janjeva e pengojnë, Janjeva, fauli Muhamed Ali Janjevës, popo I përdori I duart, ka të drejt visari. Bëhet gati për të inkuadruar në loj Genzeqiri, pra nëse Prishtina në skuadrë ka Sheqirin Ismailin, I strefin Pecin dhe Shatrin, në anën tjetër, pra po flasë për lojtar të ri, te bora pra kemi Drenk Astratin, Genzeqirin, Norik Binçen, natyrisht edhe kapitenin Dion Haxhosajn. Dy gjuajtje të lira të realizuara për 23 me 19. Inkuadrohet në lojë Kenc Zeqiri. Jaloshi 20 vjeçari gjatë 189 cm thash I biri I të ndjerit dikur bashkëlojtarit tim të Sigal Prishtina Riza Gricko Zeqirit I cili ndroj jetë vite më parë pas një sulmi në zemër. Bukur atje, dalet ufa. Nuk u kuptuan atje I kërkon ndjes Ajzea Mosli, Rezar Mehmetit. Mur largohet nga loja. Për herë të parë Williams në lojë, Peci s'ka kujtja pason topin, të gjithë pom shefën prapa topit, e tani ishin shumë jos lëvizës, ishin statik, Janjeva tenton nga prapa atje që ta kap topin mirë, po umbyll mirë topin nga Mosli, Rez Mehmeti sa bukur atje, e pa, u hamendat gjuna po jo, e huqi e Eliot Peci, dalit edhe I pret bashkëtarët e ti, Rez Mehmeti nga prapa ja vjet topin për një qëst, organizon sulmin Elioti pret blok pa faul kërkojnë edhe 3 sekonda tentim për treshe dhe qereku I parë përmbyllet me rezultatin 23 me 19 një qerek I parë në cilin Prishtina pati një përparësi të lehtë e përsia më e lartë ishte prej 6 pikve, vazhdimisht kishte 4 deri në 6 pik, 4 pik, 5 pik, 6 pik, e përgjësi pra shikuar një loje barabartësaj për këtë asistimeve, nga 4 asistime të dyja skuadrat, një dominimi liht në kërcime tek skuadra e borës mirë, po e cila nuk e shrydzoj pra rastin që të realizon më shumë shënime nga kërcimet të sulma apo rastet e përmirësuara second chance point 4 herë, 4 pik në fakt kanë realizuar bora asë një herë, pra pas kërcimit në sulm nuk ka realizuar në këte qerek Prishtinas mirë po, ajo që e karakterizoj skuadrën e Prishtinas ishte kundër sulmi pra 7 pik të realizuara në kundër sulm vetën 3 të borës po ashtu nga situatat nga aksionet pozicionale 8-2 pikësha të realizuar të Prishtinasve nga 11 tentime 72% të efikasitetit në qerekun e parë
E kjo është ajo që e bëri edhe dalimin, sepse në anën tjetër Bora nga 12 tentime për 2 pik ka realizuar vetëm 4 herë. Ishin shumë aktiv në depërtime në brendi lojtarët e Borës dhe nga 7 gjuajtje të lira realizuan 5 sosh në anën tjetër Prishtinasit vetëm një gjuajtje të lirë të cilën e realizuan pra ato karakteristikat e Çereku të parë të sigal Prishtina me nga 7 pik u daluan Amerikanët Moore dhe Burns Burns aloja e gjatë 201 cm I cili erdhi nga Youngstown State Penguins skuadra e NCAA divizioni parë ku edicionin e fundit pati double-double mesatare për 3 pikë në 11 kërcimeve në këto 10 minutat e para pati 7 pikë dhe 2 kërcime Moore me 7 pikë dhe Nzakor me 5 pikë ishën liderët e skuadrës në anën tjetër me nga 6 pikë Clay Jr. dhe Graham më të mirët e Bora Zeshiri për Hagjosajn blok atje I dy fisht mirë po Hagjosaj e hum topin luftan do të jetë topi disputueshëm cili kësaj here ingat atje Hagjosaj e lëshon topin nga dora dhe nuk e lëshon rastin Burns luftan nga aty bilge me ndimësit e ti Albert Sulejmanin dhe Laurent Ibrahimin Elioti përball Zeqirit mbrojtje mirë e Gentit I cili me gjithate Elioti rikontrolon topin Janjeva atje blokot nga Graham lufton Muhammed Ali Janjeva lufton e lufton për Virodi si e gjen rrugën deri te koshi për 25-19 për sëri e përsi prej 6 pikve Graham për bale ka Fis Rugovën Graham bukur atje pati kontakt atje po ka të drejt Artan Gashi nuk ka të drejt që po ankohet Murat apo në fakt jo Murat Bilge u nevrikos me lojtarët e tij që nuk e mbyllën korridorin si duhet o Burns ishte ai I cili është dashur ta mbyll korridorin dhe mos të lejojë deportimin deri në fund sidoqoftë Graham e huq tentimin e tij të parë 4-2 është aktualisht nga via gjuajtjeve të lira 5-3 parën e hujtë, dytën e realizon pika e ti e 7, më efikasi te Bora aktualisht 5 pik plus për Prishtinën në start të Çerekut të dytë Elioti e kërkon atje Fisin në pozitën e postit ul bukur e shë Burnsin, levizje mashtruese Hagjosaj dhe Burns përbirohët dhe përton dhe realizon Burns tani më efikasi me 9 pik është në prakë që të bëhet lojtari parë me pikë dyshifrore të Prishtina dhe në përgjësi në këtë takim DJ Burns edhe një topi humbur Muhammed Ali Janjeva shkon dere në fund dhe kosh foul sa bukur atje edhe pse Isaiah Mosley u vendos mirë po u telefonoj se do të vendosët dhe Muhammed Ali Janjeva me hapin anash atje menë që bukur ju shmang shkaktimit të faullit në sun njëste nëndë me njëzet një serie shpejt e Prishtinazve për mirëson dhe realizon për 31 me njëzet dhe tani e përsi dy shifrore për herë të par edhe një topi umbër Eliot Peci dhe përton dhe realizon dhe time out kërkon Arben Krasniqi plus 13 23 me 19 ishte rezultati I Çerekut të par dhe në më pak se 2 minuta loj Kemi një seri prej 10-1 të Sigal Prishtinës të cilën
e nisi me atë dy hapshin e ti, Muhammed Ali Janjeva, me shënimin e ti për 25-19, pas taj Burns, realizoj Janjeva, shënoj kosh faull, e huqi gjuajtje në lirë dhe e përmirësoj pas kërcimit në sulm, dërsa me këto pik top të vjedhur dhe kundër sulmin e Eliot Pecit të ri, Prishtina e përmbylli serinë shpejt prej 10-1 në këto 1 minute 55 sekundat e para të qerekut të dytë, duke detyruar trajnerin Arben Krasniqin, shkumbini strefi aty, aktori i njohur kosovar, së bashku me Selman Rugovën, babajnë kapitenit aktual Fisnik Rugovës, edhe natyrisht Granit Rugovës, njërit prej lojtarve të suksesshëm Prishtinës, tash një kohë edhe drejtori sportit i rikthyer në Federatën e Basketbollit të Kosovës, drejtori sportit në Prishtinë. Shkullin i strefit, thash, babaj i bardi strefit, ka shumë figura sot në paljesën e sporteve në Prishtinë, për të përcel këte përbalje të krye qytetit mes Prishtinës dhe Borës, Clay Jr. Ufa, atje bukur, Kennedy, lufton, topi e don Clay Juniorin i cili e lanson, nuk realizon, Graham lufton, jo po mosli ishte Clay edhe njëherë, si në stërvitje, po vazhdon të shuton, nuk po qëllon Besnik Azemi, edhe kjo e huq, opa, në shpinë atje, karambol, mosli topin e merë, qka po ndodhë këtu, Clay, e treta, jo e vërteta, lufta vazhdon dhe situatën Williams e spastron, një karambol i vërtet në këto qaste. Clay me 3 gjuajtje për 3 pik, as njërën se qëlloj Burns, në anën tjetër realizon daljet me mënyrë të palijuar. Do të ketë edhe një gjuajtje të lirë, 35-20, pra vazhdon seria, 12-1. Burns do të ketë edhe një gjuajtje të lirë, e realizon edhe atje 13-1 seria e Prishtinës edhe tashmë e përsia shkon në plus 16, e përsi shumë e lartë, nëse Bora u mbajt në 10 minutat e para, në këto 3 minuta të qereku të dytë, po e shofim që me pressing dhe sidomos me kundërsulme të shpejta, Prishtinasit, në fakt Sigal Prishtina, Bardhe Kaltrit, kryon e përsi do të kthehet në lojë Jalen Moore, thënë të drejten pas daljes së Jalen Moore-it nga loja dhe hyrjes së Eliot Pecit, u bë dallimi me hyrjen e Janjevës dhe Eliot Pecit në lojë, çdo gjë ndryshoi. Largohet nga loja Elioti. Ja, pra, ja qok dorën atje Murat Bilge, përshëndetet me Duart Rokitje, talenti i ri Prishtinës, do të rikthehet edhe Lek Andrejaj, luftëtari Shkodron, i cili edicion e kaluar ishte i huazuar në Vllaznim. Clay Junior depërton, përbirohet, nuk realizon, Burns atje, me gjithate topi për Binqen, bukur, Binqe dere në fund, usa, upala! E ngriti në hava Kennedy edhe e ruajti Burnsin atje që të mos lëndohet, shikoni, hoppa, e kapi atje Burnsin, e shpëtoj halalikoft Shamarcus Kennedy, largohet edhe Janjeva, pra tandemi Eliot Peci dhe Muhammed Ali Janjeva për mrekulli e kryen detyrën e tyre, hyn e rikthyen ritmin dhe lojën e Prishtinës dhe ndihmuan në krijimin e kësaj e përsi e jashtë zakonisht të lartë për vetëm 3 minuta loj, Burns, kërcim topi vjedhur Moore të Williams, i cili lanson topi hynë e del, Kennedy më i larti në kërcim, Clay, i pasak shumë s'ka pikë sonte nga Clay, dhe përton Kennedy, rolling i ti luftëton, luftëton atje, fauli Binqës, ndaj Murit,
Zakor do të inkuadrohet në loj. Burns largohet nga loja, momentalisht pra Burns është lojtari më efikas me 12 pik, 100% i sakt për dyshe, 4-4, 100% për një, nga gjuajtjet e lira, hoppa, të shofim. Hoppa, hapa, gabim në hapa. Murat Bilge reagon atje mirë, por nuk ka të drejtë që reagoj, sepse me të vërtet i bëri hapat. Në anën tjetër kërkojnë ndjes Murat Bilge, duke shpjeguar se e kapi kokën se si i bëri hapat, referët patën të drejtë. Clay Junior, lëvizje bukur mashtruese e tij, krijon atje hapsin, depërton deri në fund dhe realizon për herë të parë pas 5 minutave lojë. Është ky shënimi i parë pas 4 minuta 45 sekundave lojë në çerekun e dytë nga loja. Pas asaj gjuajtje e të lirë, Daniel Lekëndrejaj, bukur atje e sheh murin, e kthen topin anash e pasi do të jetë i penguar. Topi i kthyer prapa, Norik Binçe, lojtje e mirë e ti. Po shojmë atje edhe Bekim Magjunin. Njërën për basketbolist dhe legendar dhe dërë më të mirë të gjitha kove në Kosovë, fatkecisht për te gjatë viteve të 90-ta, kur ishte në Alba të Berlinit, nuk pati atë fat që të mbetet aty, për arsye se aso kohe treneri Albës të Berlinit ishte Svetislav Pešići, aktualisht selektori i Serbis, në pej trenerve legendar, për arsye të njohuna, pra Bekimi nuk arriti që të mbetet pjese Alba Berlinit që aso kohë ishte fuqi evropiane. Faull atje i Norik Vinçes i dyti, për 2 minuta sa është në loj. Djaloshi Iri, i cili vitin e kaluar luajtin Kroaci për Dubravën. Williams do të arrivën topin, e bën këte për murin. Blok jo i mirë, në fakt nuk ja bëri blokun fare në Zakori. Për mrekulli atje, Bardi Strefi për her të parë sonte në loj, dhe për taj mirë, po nuk e zgjati dorën sa duhet për të realizu. Bezart me Meti Ardit Pepa dhe Graham do të opala dhe vjen treshja. Sa e radhe nga Clay Juniori, pas 5 tentimeve, pas 4 tentimeve në fakt huqura, ja pra treshja e Clay Juniorit e dyta sonte, 6-2 është për treshe Clay Junior, Bardi Strefi bukur atje për toke, Zakor nuk e kuptan. Po shofim atje DJ Burnsin, Damiri Burnsin, i cili po i thot bashkombësit të tin Zakorit, kape atop. Bukur, i kanë des turbinat e ti, dhe time out me njëherë kërkon Murat Bilge, 36-27, nga 16 pike përsi. E patëm serim prej 13-1 të Prishtinës në 3 minutat e para. E po, në këto 3 minutat e dyta u përgjegj Bora me një seri prej 7-0. Eliot Peci, për shofim ato që e thash edhe ma heret, inkuadrimi Eliot Peci dhe Muhamed Ali Janjevës, definitivisht soli ndrim në ritmin e Prishtinës dhe po mvjen mirë që janë lojtarët vendorë ata të cilët u futën në lojë dhe e bën dallimin duke i ndihmuar Sigal Prishtinës që të krijojë atë përsin e lartë prej 16 pikëve.
E në anën tjetër edhe me inkuadrimin në lojtë Ardit Pepaj dhe Rezart Mehmetit, të cilët kryuan atë hapsinën dhe ekstra lojtarin Clay Juniorin në këtë rast, i mundësuan pra që të jetë më i lirë dhe të deporton kësaj radhe, pra me treshën e Clay Juniorit deportimin e ti pas një miniserie prej 7 pikëve rësht të pikrisht Clay Juniorit, pra deportimin ti pastaj treshja dhe së fundmi edhe një deportimi Clay Juniorit me këte sëri prej 7-0 gjitha pikët e playmakerit Amerikan të cilin përshinin ekranet të ua me numër 4 por arriti që e përsin 2 shifrore ta zbut në 9 kur kanë betë edhe 3 minuta 23 sekunda deri në fund. Bardhi strefi tentim për 3 pikë e përmirëson edhe një herë deri në fund, shkon Zakori edhe kërcim në sun realizim. Bardhi tentoj për 3 pikë e huqi, shkoj e përmirëson e huqi mirë, po në fund e treta e vërteta në Zakor për 38-27. Bardhi për gol Rezit Mehmetit, ish Prishtina si vitin e kaluar duajti në yll, por nuk pati minutaj, erdi të bora, sa buku Rezi atje, asistan për Grahamin i cili realizon, për sëri e zbut në 9 pik, Williams, Shed Williams atje për Zakorin, Moore, blokin Zakorit në dyja anët, bashkëpunojnë, luftan, deri në fund dhe realizon pika e ti e 9, Joshën Zakor duke rikthyre përsin 2 shifrore prej 11 pikve 22 derin fund të pjesës e par. Ja vjedh topin mur nga prapa Ardit Pepaj dhe në kundërsun realizon për të rikthyre plus 13. Mehmeti nuk është playmaker. Daniel Lekëndreja atje, thot Murat Bilge ishte gabim në hapa, pak më par nga Rez Mehmeti. Do të duaj Clay Junior që të marrë topin dhe të organizoj sunin, pasi që Rezin nuk është organizues, është më tepër Alio Fundor. Dojtje e mire e Murit, Graham. Sa bukur atje Grant lufton, i kryon vetës hapsin dhe realizon aksioni bukur i Grahamit, Jalen Graham, i cili kështu pra me këto 2 pike më rinë kvotën prej 11. O, pala, Rashad Williams bombardon nga distanca për 45 me 31. Bukur lëvizje, bukur mashtruese në anën tjetër, Rezit tenton të përgjigjet, nuk arrin. Nevrikosit këtu me mosë mbylljen e lojtarit dana e Bardi Strefit, trajneri Murat Bilge, e faktit se i mundësoj këte aksion në Borës, kërkoj e ata një edhe po i spjegon atje Murat Bilge Bardit, nuk ka top të garantuar ti mbyllje lojtarin tëndë për çdo rast dhe topin ne të bjen poshtë në fush, i spjegon Murat Bilge. Fisnik Lugova rikthehet në lojë, kapiteni lëvizje mashtruese e tij janë jo mirë të organizuar në shumë sa herë. Fisnik Lugova atje ndalet me gjithatë me faull nga Ardit Pepaj, edhe mirë të shofim. Fillimisht Kennedy bërë e faull, pastaj Arditi. Do të jenë dy gjuajtje të lira për Lugovën.
betët plus 13, 45 me 32 edhe 1 minutë e 3 sekonda deri në fund të pjesës së parë. Realizon të dytën, plus 14 për Sigal Prishtinën. 59 sekonda deri në fund. Clay Junior 13 pikë më efikasi tek Bora e kthen rendite Graham i cili e huq edhe pse i ka 12 pikë të realizuara. Graham vetëm 50% nga loja për dyshe, të gjitha nga distancë dhe nga afërsia. Hoppala, atje Fisrubova lufton, e huq, e kap këtë top, edhe një kërcim në sulmi Fisit, tentim për 3 pikë. Njëzet sekundat e funit, Clay Junior, Muri atje lufton, opa, jateron Fisi Clay Juniorit, 13 sekunda për këte sulm të Borës. Time out ka kërkuar Arben Krasnici. 17 presje, 3 sekunda deri në fund të pjesës e parë. 14 pik e përsi për Sigal Prishtinën. 13 sekunda sulm do të ketë për Borën e cila kërkoj time out. Pak më parë, tentimi i Bardi Strefit në dy raste, ku u përmirësuan në Zakor, ndërsa është ky asistimi fantastik i Rezart Mehmetit për Grahamin. Te Sigal Prishtina me 12 pikë të realizuara, Burns është më efikasi nga 9 pikë i kanë në Zakor dhe Murë. Në anën tjetër, me 13 pikë më efikasi është Clay Junior, 12 i ka Graham, i cili thash ka efikasitet prej vetëm 50% nga loja, pasi që nga 8 tentime realizoi 4 herë. Clay është edhe më i dobët nga 6 tentime, realizoi vetëm 2 herë për 2 pikë, mirë po ajo që po e nxjerr Clay janë tentimet për treshe, dhe dy treshet e ditë të cilat e mbajtën në lojë skuadrën e Borës. Qereku i parë ishte dukshëm më i mirë për Borën, si kurse javën e kaluar. Bukur atje Graham me rolling, bukur me rolling realizon e detyron trajnerin Murat Bilgeç që të kërkon time out. Ankohet atje Murat Bilge që tavolina zyrtare me njëherë nuk e thiri time outin. Rezultati aktuali është 48 me 34, 46 me 34 më fali. Ja pra aty po e shohim edhe Edo Azemin, legendën e basketbolit Kosovar dhe Prishtinas, kapitenin legendar, basketbolisti më i trofeshëm i gjitha kohëve në basketbolin ton, Edmond Azemi. Ditë më pare kishte ditë lindjen, i mbushi 44 vite, këtu po e shohim edhe Artan Çerkinin dhe Florian Miftarin, të dytë ish lojtar, në të ishtë Artan Çerkini në vitet 2003 deri në 2006, sekretari përgjithshëm Bekim Agjuni, Ismet Ferati, Arben Poloshka, pra me Blerim Buniqin, shumë figurat të basketbolit Prishtinas dhe Kosovar në përgjithsi sonte në tribuna këtu për të përcel, pra tash, ndeshjen, derbin lokal mes të Sigal Prishtinas, ja pra Andin Rashica, dhe tash pak më parë, Djaloshi i cili deri para 2 muaj, 3 muaj ishte ndihmës trajner në Prishtinë, ndërsa tash karrierën e vazhdon në skuadrën e famshme turke Manisa, e cila si vetë garon edhe në Champions League. 7 sekundat e fundit, tentimi Murit në fund nuk e gjen vendin, Burns, edhe pjesa e parë përmbyllet me rezultat 46 me 34, shumë shpejt pra. Një dominim
absolut në pjesën në qerekun e dyti Sigal Prishtinës dhe atë duhet përmendur duke I falenderuar tandemit Eliot Peci dhe Muhamed Ali Anjeva të cilët pas inkuadrimit në lojë I shtuan ritmin dhe tempin e lojës së Prishtinasve duke e tërheq si lokomotiv skuadrën Bardhe Kaltër e cila pati atë serin prej 13-1 në 3 minutat e para edhe pse tentoj të përgjigjet me serin prej 7-0 Bora me gjitha te mitreshet e murit dhe shënimet e zakorit Prishtina arriti që të mbaj distancën në dyshefrore me rivalin tashmë lokal të gjashtin në histori skuadrën debutuese Borën 46 Prishtina, 34 Bora pas 20 minutave të para, shkoj me një pushim 10-15 minutësh, e më pas kthehemi në palestrën e sporteve dhe të rinis në Prishtin për pjesën e dytë të takimit I cili e hapi gjirën e dytë të ProCredit Superligës.